Partia Demokratike ka denoncuar sërish kryeministrin Edi Rama për korrupsion në shëndetësi. Ka qenë deputeti shkodran Bart Spahia i cili akuzoi numrin 1 të qeverisë se i ka dhënë Vil Manushit 22 milion euro, prej të cilave 7 milion janë dhënë për punë që nuk është kryer. Në raportin e tij të fundit, kontrolli i lartë i shtetit përbëj si plotësisht të vërtet denoncimin e Partisë Demokratike se koncesioni i Çekapit është simboli i korrupsionit të koncesioneve të qeverisë Rama. Raporti i KLSH-s konfirmon se pavarësisht se analizat e Çekapit i ka kryer vetëm 26% e popullsisë, kompania e Vil Manushit, kliente dhe sponsore e Edi Ramës është paguar me 22 milion euro, 7 prej të cilave për analiza të pakryera kurrë. Ky abuzim skandaloz me taksat e shqiptarëve për një shërbim të padhënë është vënë në dukje për të dytin vit radhazi edhe nga kontrolli i lartë i shtetit, duke theksuar dy linja korruptive që favorizojnë kompaninë sponsorizuese të kryeministrit. Linja parë është pagesa prej 2.1 milion euro në vit që KLSH e klasifikon si dëm në buxhet, sepse koncesioni Vil Manushit është paguar për rreth 145.000 vizita të pakryera. Linja dytë korruptive është një skandal po aq i madh që implikon drejtorinë e tatimeve, e cila sipas KLSH-s ka rimbursuar 1.8 milion euro të TVSH për koncesionarin e Çekapit, pavarësisht se ligji i përjashton shërbimet shëndetësore nga detyrimet tatimore. Për t'u dhënë fund abuzimeve prej disa milion eurosh, KLSH ka rekomanduar rishikimin e kontratës, nga e cila duhet të eliminohen pagesa për shërbimet e pakryera. Deri tani, qeveria nuk i ka zbatuar asnjë nga rekomandimet e KLSH-s, sepse koncesioni i Çekapit është ideuar prej fillimit si një grabitje për shqiptarët. Por deputetin demokrat Rama, Beqe, Manastirliu ndajnë miliona euro me klientët, ndërsa mjekët dhe infermierët ikin nga vendi. Ai tha se me ardhjen në pushtet të Partisë Demokratike këto koncencione do të anullohen. Në një vend ku prokuroria nuk do të ishte nën kontrollin e kryeministrit, zyrtarët më të lartë të Ministrisë së Shëndetësisë dhe të Drejtorisë së Tatimeve sot duhet të ishin në burg për abuzim flagrant me fonde publike në favor të një kompanie private të lidhur direkt me kryeministrin. Shëndetësia sot është më keq, sepse Edi Rama, Ogerta Manastirliu dhe Ilir Beqja kanë zgjedhur të japin miliona euro Vil Manushit dhe klientëve të tjerë të qeverisë, në vend që të investojnë për të mbajtur në Shqipëri mjekët dhe infermierët, si dhe për të siguruar shqiptarëve shërbim shëndetësor me standarde. Me ligjin e ndryshuar antimafia, çdo pasuri dhe qindark e grabitur do t'u kthehet shqiptarëve. Që prej mandatit të parë të qeverisë Rama, Selia Blu e ka akuzuar për afera të rënda në shëndetësi dhe për skemën mashtruese me të cilën u shfaq përpara shqiptarëve kryeministri, atë të shëndetësisë falas.